Teksa tashmë përshëndetemi nga hapësira e të ftuarit të ditës të nderuar teleshikues dhe do të flasim pikërisht për grevën e urisë, e cila ka nisur në pjesën më të madhe të burgjeve të Greqisë. Duhet teksuar se diçka më shumë se 10 ditësh pra të gjitha burgjet e shtetit të fqinj, ku një pjesë e madhe pra janë edhe shqiptar, janë futur në grevë urie. Për të diskutuar më tepër dhe për të patur një panoramim të plotë se çfarë po ndodh me burgjet në Greqi, un kam kënaqësinë që së bashku me mua në një lidhje të drejtë për drejtë të jetë gazetari Shpëtim Zinxhiria, i cili ka ndjekur nga afër të gjitha zhvillimet. Zoti Zinxhiria, përshëndes, faleminderit shumë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Zoti Zinxhiria, do doja ta nisnim fakt të intervistë së bashkut, na tregoni pak më tepër sa i përket pikërisht të kësaj greve. Nuk është greva e parë apo jo që është ndërmarrë në burgjet greke, mirë po të na tregoni ju pak më tepër arsyet se pse ka ndodhur sërish këtë herë, pse po ripërsëritet, po them. Çdo vit në burgjet e Greqisë bëhen greva të tilla për padrejtësitë që u bëhet të dënuarve tanë shqiptar në Greqi. Sot ndodhemi në ditën e 12 të grevës, që ka filluar në Domako, Melandrino, Korfus dhe Kalkitha. Është një ligjëri me numër 50-90, AD-30, miratuar me 23 shkurt të vitit 2024, ku dëmton lirin me kushte emigrantëve dhe lehet për të dalë jashtë. Çfarë thotë kjo? Në qoftë se një shqiptar është dënuar para 25 vjetësh në vendim të gjykatës shkallës shprehër, në atë kohë ai është dënuar me 3 të 5-at, që do të thotë në 5 vjet bën 3 vjet. Ndërsa ligji i ri që u përmenda pak më parë bën fjalë me 4 të 5-a. Pra një shqiptar që do lirohet sot, ai do presi edhe 5 vjet të tjera shumëzi për një koeficient që e din vetë ata, domthonjë që rreth 6 vjet të tjera, më kuptoni? Pra është një ligj racist, i vetmi ligj, domthonjë që nuk është miratuar në parlamentin grek. Është thjesht një qarkore e një ministri të drejtësisë që përmbys ligjet e miratuara në parlamentin grek. Pra me të drejtë të dënuarit tanë shqiptar protestojnë për të drejtat e tyre, se dhe burgosi ka drejtat e tyre. Të burgosit mund t'i primivosh lirin, për jo dignitetin. Më kuptoni? Pa. Do të zëgjëria, pa. Konkretisht në burgjit... Po, vazhdoni nëse ka diçka tjetër që do doni ta shtoni? Greqia ka rreth 1580 të burgosur shqiptar. Në rregull? Pra ky numër vjen duke ulur në çdo vit uret nga 100, nga 3000 që kishin në vitin 2014, sot ka ardhur 1585 të burgosur. Më kuptoni? Tashti e drejta greva urisë që bëjnë të dënuarit tanë, është një greve drejtë, më kupton? Pra, burgjet e Greqisë tashmë, nuk po flasim si dënohen, e për kushet e këqira të jetesës, më kuptoni? Por ne po flasim që po luhet me jetën e tyre, pra të dënuarit tanë, po kalëtën në burgjet e Greqisë, a më kuptoni apo jo? Unë sot pata një takim me konsullin e ambasadës shqiptare, zotin Sofokli Vasili, i cili përveç detyrave të tjera, merët vetëm me burgosurit tanë. A i dje ka komunikuar me drejtorin e burgut të Domokos dhe të burgut Melandrinit. Ka komunikuar. Dhe në zyrën e ti, unë pash një arshiv për të dënuarit tanë. Pra, ku shynë, ku shdelë, ande këndej. Si mbas konsulit, në fjalë së Vukli Vasilit, së shpeti në burgjët e Greqis, do vizitoj avokati poplit grek për të dëgjuar nga afër përëndëndimet e të burgosur e tanë. Ta shi lindë pyetja, kështë edhi shqiptarë, qëfar bënë, jemi në ditën 12 të grevës e urisë, më kuptoni, avokati poplit qëfar bënë, ministri drejtësisë në Shqipëri qëfar bënë, ministri i rëndit qëfar bënë, të vdesi me një shqiptarë tjetër, i kemi të edhi të vdekur, më zvaltë të shkëmë të 90-a, më kuptoni, pra kjo greva mund të menazohet mirë nga ambasada me komunikimin e burgjeve të Greqisë, që të më të ashtë është menazuar për së mirë, nuk kemi të më thonë në një rast urgjende në përkëtu sitale, më kuptonë shpëtimin, për këtë nuk do thotë që mos këtë një të resim nga shqeti shqiptarë.
Zotë Zinxhiria, teksa po bënim këtë bisedim së bashku, është bashkuar edhe me mua në studio avokat Edmond Petraj, me të cilin do të vijojmë dhe do të diskutojmë dhe do të bëjmë edhe një analizë për sa i përket aspekteve procedurale, por jo vetëm. Zotë Petraj, faleminderit shumë. Në fakt ishim duke biseduar pikërisht me zotin Zinxhiria sa i përket situatës në burgjet greke dhe u konfirmua pra që prej më shumë se 10 ditësh, 12 ditë konkretisht, ndodhet kjo situatë e tillë. Teksa u komunikua gjithashtu nga ana e zotit Zinxhiria që autoritetet greke nuk është se kanë bërë një ndërhyrje, teksa nga ana tjetër të gjithë personat të cilat po vuajnë dënimin në Greqi pretendojnë që po shkelen të drejtat e tyre. Do doja fillimisht një koment nga ana juaj se si e shihni situatën. Unë me mikun tim shpëtimin jemi marrë vazhdimisht përsa i përket problemit të burgosurve në burgjet greke, të cilët vojnë dënime të drejta apo të padrejta, të inskenuara apo me prova apo pa prova, kështu që ideja e gjithë situatës asaj që po ndodh është sepse kemi një lënin e mëshirë fatit përsa i përket situatës të burgosurve apo shqiptarve që vojnë dënime apo janë në fazë gjykimi apo hetimi në burgjet greke, lë shumë për dëshiruar pjesa e interesimit të shtetit i cili në përgjithësi nuk merret fare me këtë pjesë problematike të cilët kanë shqiptarë. Me çuditërisht, unë shkoj edhe në shtete të tjera të cilët kam subjekte që i përfaqësojnë në disa shtete të Bashkimit Evropian dhe jo të Bashkimit Evropian, dhe çuditërisht shikoj që shtetet e tjera merren dhe interesohen për bashkëqytetarët e tyre, edhe sikur të qoftë ai kriminal, edhe pse e ka kryer të krim, apo edhe po merrem në tërësi me gjithë procesin. Këto janë marrëdhënie. Po pse vjen kjo nga ana e Shqipërisë, ky mos reagim, ky mos ndërhyrje? Kjo problema është që Shqipëria s'e ka marrë asnjëherë seriozisht pjesën e shqiptarëve dhe emigrantëve shqiptarë në tërësi. Kështu që duke qenë se kemi këtë pikë, mendoj që ka ardhur koha që duhet marrë, por që me shpëtimin e kemi prekur dhe vazhdimisht, që duhet një ekip pune nën monitorimin e Ministrisë të Drejtësisë, me autoritetet e Ministrisë të Jashme, me konsulatën të ketë një ekip pune që të merret seriozisht me problematikat që kanë shqiptarët. Por ky është problemi konsulatës normalisht. Pra një konsulata duhet ketë një autorizim të posaçëm përsa i përket dhe një leje të posaçme përsa i përket duhet ketë një ligj të posaçëm përsa i përket pjesës së ushtrimit të drejtës për të marrë me pjesën e shqiptarëve të cilët janë nëpër burgje, kështu që kërkon një analizë dhe një grup pune që të merret me këtë lloj situate. Por që në kushtet që jemi situata është agravuar, edhe para disa kohësh ka pasur një gravurie, ka pasur edhe pjesë të tjera denoncime nga burgjet greke, që nga Koridaloja, që nga Patra, nga Korfuzi, Lamia, ka pasur shumë denoncime, live, me telefon, në media të ndryshme, dhe çuditërisht askush nuk merret me këtë. Këto janë procese komplekse, dhe duke qenë se janë procese komplekse, sinqerisht, ka ardhur koha që vetë autoriteti i shtetit, vetë qeveria shqiptare, në përmjet Ministrisë të Drejtësisë dhe Ministrisë të Jashme, me delegim kompetence konsulatës, që të merret ekskluzivisht me këto lloj problematikash. Nëse nuk kemi këto lloj zinxhiri, që të kemi një lloj autoriteti delegus, me vjen këto gjërat nuk do t'i kemi në vazhdim dhe kështu do të jenë. Pastaj pa i hyrë procesit se si janë bërë gjyqet në Greqi, atje është shumë për dëshiruar. Shqiptarët pa prova dënohen, këtë jo them me bindje. Shqiptarët pa përkthys dënohen, këtë jo them përsëri me bindje. Mi shqojnë një person që nuk e di shqipen fare dhe çfarë flet ai shqiptari i cili është në bankën e ata akuzuarve, ai nuk e transmeton si duhet e gjyqtari. Kemi një marrëdhënie jo të rregullt për sa i përket problemit të përkthimeve të dokumentacionit në gjuhën shqipe që duhet marrë një person i cili thritet i pandehur apo akuzohet, që duhet ketë disa dokumenta, dosjen e tij, që ai të fillojë të krijojë mbrojtjen, të luftojë provën që e ka bërë, se ka bërë, të kërkojë etj. Me fjalë,
këto gjëra lënë për dëshirë. Pra, në përgjithësi, dosjet për të cilët pjesa më e madhe e shqiptarëve, unë ja them me bindje këtë, që shqiptarët në Greqi dënohen padrejtësisht, dhe po ta bësh analogji me rastin e zotit Beleri që u bën në Shqipëri, bësh ku e ku me ferasinata me ditën. Pra, ka pra, pat një reagim mjaft lart nga ana. Është shumë ndryshe situata me fjalë. Ktu ai ka pas gjithë të drejtën e zotit, ju e keni parë vet, respektim brenda kushtetutës. Tani ka të drejtë, s'ka drejt, nuk merrem me këtë pjesë, por ai ka qenë përballë procesit, ai ka qenë i barabartë si me të tjerët. Tani ai kishte autoritetin të ishte përballë organit akuzës dhe gjyqësorit të jepte versionin e vet, por është situata e tillë që atje janë ku e ku këto procese të cilat janë dhe të inskenuara, shumë grek ja lën fajin shqiptarëve, duhet të arrestuar njëri dhe duhet të futur njëri në burg. Merret shqiptari, pra shqiptarët janë mall pas zot. Dhe kjo është situata. Po, zotë Petra, unë do të kërkoja edhe ndihmën e regjisë për të bërë të mundur dhe nxjerrjen e disa prej dokumentave, konkretisht të peticionit, por edhe letrës, e cila është firmosur nga një pjesë e madhe, pra ja është drejt për së drejti pra nderuar teleshikues, është peticioni që një pjesë e madhe e shqiptarëve, të cilët por jo vetëm, pra të cilët të vuajnë dënimin në burgjet greke, janë drejtuar përmes një peticioni autoriteteve greke. Mirë, po të paktën nuk di nëse të paktën deri në këtë moment ka një reagim nga ana e tyre. Ma konfirmon zoti Zinxhiria. Zoti Zinxhiria, na trego pak më tepër pra sa i përket këtij peticioni që kanë të ndërmarrë pra të gjithë personat të cilët po vuajnë dënimin në burgjet greke. Pamë që sa po pam tashin në nga juaj në televizor i përkasin vetëm burgut të Kalkidhës. Në ato burg ndodhen rreth 120 emigrant dhe nga këta kanë firmosur 100. Pra ato pamë ti për kjo që po shikojmë tani i përket burgut të Kalkidhës. Më kuptoni? Dhe unë kam folur me kryetarin organizuesin e kësaj të greve këtu, siç kam folur me Rizal, me atë Alket Rizajnë dhe me Fabion Tushun në Domoko, që sepse ata janë kryesorët që organizojnë ndër. Dhe sa ky peticioni është peticioni i shoqatës së migrantëve shqiptar drejtuar qeverisë greke dhe qeverisë shqiptare. Ky peticion që po shkojmë tash neve. Ato që ndoa të theksoj, e di kush është kjo, që këtë radhë shqiptarët nuk do të rriqen. Thirrja tyre është, ja vdekje, ja liri, që do thotë, dua të lirohemi me vendimin e shkallës së prerë që jemi të nuar para 25 vjetës dhe jo me një qarkore të një ministri drejtësis e cila në rëndon shumë. Pra, këta shqiptar, pësoj një ligjë të kësa qarkore, kësa ministrie, që këta i fut në ligjën e përdhunuesve, të atyre të Krisis Avgis, të Agimit të Artë, më kuptoj shpëtimin, të klubit të Rishave në ndori, pra, i fut këta. Ku kjo njëri ka qenë adoleshent, bëri ato krimi që bëri, po vua, ka që Greqia, nga institucion, rehabilitimi, po këthe në institucion, akmali dhe ndëshkimi, në këtë s'kuptoj, më kuptoj shpëtimin, si ka mundësi një institucion rehabilitimi të këthe në një institucion akmali dhe ndëshkimi, si mund të këthesh një të shqiptar dënuar këtu 25 vje për para që të duash, po të rast. Shpëtim, shko, ka një problem kjo e situata, e cila është me një qarkore nuk mund të mbajnë, kjo është një shkelje. Është një shkelje drastike për sa i përket lirive dhe drejtave të njerëzit. Ata duhet t'i drejtojnë. Kjo është krim kundër njerëzimit, do. Kjo që ndodh në Greqi është krim kundër njerëzimit. E para punës njerëz që ata shqiptar që janë aty, ne kemi diskutuar bashkë që ka qenë. Ato janë krime kundër njerëzimit që ka bërë drejtësia greke me shqiptarët. Aq më tepër edhe me këtë pjesën e qarkores, të cilët ju sapo përmendët dhe mbahen nëpër burgje, kjo është një tjetër një shkelje e rënd procedurale, sepse pa një vendim gjykate nuk mund të rrish në burg qoftë edhe një orë. Pjesa tjetër është, ata duhet kërkojnë, jo më, duhet kërkojnë më me domosdoshmëri nëpërmjet autoriteteve të burgut, mos të lejojnë më gardianët brenda, mos të lejojnë fare, të përdorin çdo lloj forme, çdo lloj forme, mos të lejojnë fare brenda, në për qelira apo në atë zonën e pjesës së regjimit të brendshëm, fare atje të thrasin drejtorin e burgut, ministrin e drejtësisë, të thrasin komisionin e Helsinkit, të gjitha autoritetet, të jenë atje prezente dhe të takohet me një grup pune të takohen të gjithë burgosurit të cilët, unë e di shumë mirë më se çdo thot,
Edhe unë sot që flas edhe kam folur për lirinë e drejtave të shqiptarëve, për në lidhje me shqiptarët e Greqisë apo për emigrantët në përgjithësi, edhe unë sot të kaloj të shkoj te kufiri grek, do më mbaj 1 orë, 2 orë dhe ndoshta do s'm lëm fare. Ja kjo është aty. E vjen ata janë të tmerrshëm për të bërë këtë situatë. Avokat, avokat. Ata dje, kërkonin numrin e protokollit që kanë dërguar qeverisë greke. Më kupton, aty ka plas Grushi, drejtuesit e burgut nuk i jepnin numrin e protokollit. Mos pra, i lënë ato marrin edhe një herë, ata nuk i dhunë mos i marrin. Avokat, të marrin ti lëshëm, mi marrin ti marrin peng mo. Peng, ta marrin njërin brenda, sepse liria e tyre vlen më shumë se sa im maskaralloku që bëjnë ata. Me ata shqiptarë. Avokat, më theksuat për çasta më herët ka plasur Grushti, mes kujt konkretisht? Grushin kuptimin e fjalës, do të thonë, është bërë një sheri mat për të marrë numrin e protokollit, pra, sepse numri i protokollit tregon që unë kam bërë kërkesë qeverisë. Qofse ti nuk merr numrin e protokollit, nuk e thotë se ke bërë numrin e qeverisë. Kjo është një kalkidha. Unë kam nisur disa pamje të shikonin si jetojnë të burgosë shqiptar në burrat e kalkidhës, është turp. Është të merr si jetojnë ata. Lidhë gjithashtu edhe për një mbipopullim të burgjeve. Po, Greqia, një gjë shpëtimin. Në burgun e në Greqia është vendi i dytë në Europë për mbipopullimin me 109%. Dhe vendi i katërt në botë që ka shumë të burgosur të huaj. Sot në burgjet e Greqisë ndodhen 60% të huaj dhe 40% vendas. Ne kemi 4% të popullsisë së Greqisë dhe kemi 20% në burgjet e Greqisë. Megjithatë, po të marrim se ne jetojmë 600.000 shqiptar këtu, ne kemi numrin me vendet e tjera se këtu në burgjet e Greqisë ka nga 100 vendet e botës, më kupton? Për shembull, komuniteti shqiptar këtu është rreth 30 më i madh se i serb ose 40 më i madh se rumun. Pra ne kemi numrin më të vogël si kom në analoga me popullsinë këtu në Greqi. Po kjo nuk do thotë që ne të heshtim, më kuptoni? Nuk do të që të heshtim. Duhet bërë dikush sebeb, si i thua, me i fjallë që të filloje të merët me këtë proces. Po kur Shqipëria hesht, me i fjallë, qëfar pret? Po, ndërhyrja e Shqipërisë, si mund të bëhet konkretisht? Ja, shpjegova pak më përpara. Autoriteti Ministrisë të Drejtësisë, ministri, nëse e ndjek, apo ka grupune, apo ka këshiltar këtë emision, këtë lloj revolte cilët kanë problematik, apo ja ka përcjell ambasada, Ministrisë të Jashtme sensibilizimit, a e kanë marrë letrën ata të kryeministrisë të qeverisë shqiptare, në fakt këto janë delegime të cilat i përket Ministrisë së Drejtësisë me Ministrinë e Jashtme në bashkëpunim me konsulatën dhe ambasadën të fillojnë të merren seriozisht dhe të mblidhen të gjithë problematikat, të ketë një zyrë më një zyrë problematikash për këtë ose të ketë një drejtori të posaçme për sa i përket problematikave që kanë shqiptarët në Ministrinë e Jashtme ose në Ministrinë e Drejtësisë, nuk mund të rrinë duar kryq. Janë normalisht në mshirë të fatit. Unë e di dhe pretendoj që jam një nga avokatët që mendoj që e njoh shumë mirë situatën e gjithë shqiptarëve që janë në burgjet greke. Pra, aty ka një paparazi të tmerrshme. Kushtet e jetesës janë çnjerëzore, aty janë më keq se Auschwitz. Ata trajtohen në mënyrën më të keqe, nuk i dëgjon njeri, kërkojnë drejtorin, kërkojnë juristin, ore ushqimi, të gjitha gjërat, apo mjetet kryesore të shikosh dhomat që cilat ata kanë në këto institucione burgimi të vojtës e dënimit, do të vësh duar në kokë. Dhe ku mund të krahasohet me ato të cilat pretendon të Greqia e famshme, e bashkimit Europian, e lirive drejtave të njeriut, në krahasim me atë që ka ajo atë sëmundi, atë helme dhe atë infekcion që ka vetë brënda drejtësisë të tyre. Kjo është historia. Unë shkëputa pak ata pjesën e analizës time, po fora si një revolt edhe si qytetar, sepse në fund fundit kemi kaq kohë që flasim. Kemi kaq kohë që flasim dhe situata është, po kjo që është. Tani nuk e di se si do bëhet, duhet të marrim një lloj frenimi të kësaj situate, do të takuar ministri, do bërë grupi i punës në atë çast, të filloj me Ministrinë e Jashtme, të merret ambasada, të filloj. Kjo punë zgjidhet brenda 48 orëve. 48 orëve. Do të ndalshim edhe pak çastet. Avokat. Po. Avokat. Zotë Zinxhiria, të lutem një sekondë sa ta shpjegojmë pak sa avokat dhe për gjithë teleshikuesit që po na ndjekin, pasi dy kërkesat po e cilësoj unë më kryesore që kanë persona që vuajnë burgun në burgjet greke është lirimi dhe leja me kusht.
Po çfarë kushtesh do duhet plotësojmë, pra, për ta sqaruar më herë? Brenda ligjit dhe procedurës që ka vetë shteti grek, që atyre ata mos mendojnë se nuk janë të mirë informuar. Ata janë bërë gjithë jurista brenda. Ata janë bërë gjithë jurista. E di se e njohin kodin e procedurës dhe kodin penal grek? E njohin perfekt, të garantoj unë. Dhe ata e din se çfarë u takon. Dhe pikërisht, pse nuk vetë shteti grek, nëse kanë këto pretendime edhe të thoj, jo, juve si u takon, edhe të kthej një përgjigje, po e bën qëllimisht. Varë me thonë, është shqiptar këtë, mos u merri me këtë. E lën më kështu, është mall pas zot. Shqiptarët, është diskriminim total për sa i përket shqiptarëve. Dhe kjo është historia edhe asaj të cilën unë mendoj dhe shpreh që ka ardhur koha një orë më parë, tani, nesër, pa kaluar e pas nesër, të merren seriozisht dhe direkt ambasadorja të fillojë dhe të vëjë ajo ujin zjarr. Së në fundi për çaj janë aty. Për të takuar në kuadrin e kulturës? Çfarë intereson? Problemi është një shqiptarëve. Ambasada duhet të merret dhe me problemin e shqiptarëve apo konsullata. Tani nuk e di se si i trajtojnë. Nuk e di se çfarë problematika është ka vetë ambasada brenda, por nuk ndërmerr asnjë hap. Po, zoti Zinxheria. Po. Unë mendoj se ky problem është për te ambasadës. Më kuptoni? Ambasada komunikon me territorët e burgjeve, si thonë ata, e kuptosh shpëtimin? Unë të thash, unë ta kam thënë shpëtim që këta duhet të zgjidhin problematikën e përfaqësimit juridik. Dhe avokat. Në momentin që kanë, ja i ta shpjegoj, në momentin që kanë përfaqësimin juridik, duhet dhe një sensibilizim në mediat greke. Mediat greke po thonë, hajde Albanosa, e nuk merën fare, e di unë shumë mirë se si veprat në shqiptarët. I vetëmi shtetë që i diskriminon shqiptarët, maksimalisht, është vetëm shteti grek. Shteti grek është shteti që këto 33 vjet i ka degeneruar personalitetin e shqiptarit. E ka futur të gjithë në një thes atë personalitet të shqiptarëve, të cilët njëri që kryen një vepër penale nuk ka pse të përgjithsohet me tjetrin, që bën një test dhe paguan detyrime, taksa etj., është integruar në shtetin grek, kështu që këto janë marrëdhëniet, të cilat duhet bërë një orë më parë për fajësia dhe t'i drejtohen direkt, unë po e themo, mos të pranojnë asnjë punojnë së regjimit të brëndshëm aty, ose të marin, të mbyllin derën, mos të lejojnë me ata derë sa të vinë ata tjerët. Aty ka ardhur për ekstremitetet të tila, nuk ke që ati bësh më. Me vja situata në Greqi, është... Pa, zote Zinxheria, pak qasë më herët ju theksuat se ata... Pra personat të cilët po vojmë dënimin nuk janë të vendosur, pra që nuk do të ndërpresin grevën. Po konkretisht, nga biseda që dhe ti mund të kesh realizuar, por naturisht edhe nga informacionet, cili është plani që ata do të ndërmarin, ose hapat e mtejshëm që ka në plan të ndërmarin? Do të hapë juridikë, dhe vëzë... Ata, shiko shpëtimin, avokati përmendi pak më parë ambasadën, nuk jam se thosë ambasadës, është puna, mos si bindojmë qafë ambasadës. Kjo punë është për te ambasadës, më kuptoj shpëtimin. Ju thash pak më parë, që ambasada komunikon, që thonë drejtorët, më kuptoj shpëtimin, për të marrë një lejë për të vizituar Bukosit, duhet presi 6 muaj në Greqi, jo kanë thënë ndërtë të tjera, qofse një punojës ambasadë, të shkoj atje, të presi 6 muaj, ose ambasadore, si është të tjera, vitën e kaluar, ka pitur 6 muaj ambasadore për të ukuar Bukosit. Po kjo punë, për mendimin tim, është për të ambasadës. Po e këta shqiptarët, Bukosit, kanë shtetë apo s'kanë shtetë? Avokat në polë, për qa paguim ne? Ministrë të rëzikës, për qa paguim ne? A e kryeministri shqiptar, i kemi borxhe emigrantëve, tha dje. Ku është ky më? Ku është ky kryeministri shqiptar? Jam prezent e migrantëve. Jemi prezent, po ku je më vla? Ku je? Ku je? Ata janë të vendosur. Ata nuk da presin grevën në Uris. Ata nuk marrin ushqim nga burgu. Nuk marrin. Po gjendja e tyre shëndetësore si paraqitet? Menaxhohet. Menaxhohet. Kanë mik me të gjitha, më kuptosh fëtimi. Po qëllimi kësaj greve është për padrejtësitë që u bëhet. Pa ju pyetë pak më parë avokatin, çfarë kërkojnë, çfarë do të liri me kush? Liri me kush do thotë zonjë që një shqiptar që do lirohet çdo 5-6 vjet të tjera të lirohet. Se u tek një ministri të cilë qarkore pa vendim, pa mirëti me parlamentin grek. Nuk kuptosh votimin, po çan këto lojra më? Nuk kanë përfaqësim ata, problemi e kanë vetëm te pjesa e përfaqësimit, nuk kanë asnjë lloj përfaqësimi juridik edhe legjitimues për sa i përket këtyre gjërave. Në fjalë shkurt, nuk kanë se ku të mbështeten. Kjo situatë është e tillë. Në fjalë, unë sa herë kam dashur të merrem me këtë situatë, kam parë një veshë shurdhër edhe mos interesim. Kështu që të shpresojmë që ministri i drejtësisë Ulcimani, që është një person
shumë pozitiv, mendoj që të vëj dorën zjarre dhe të merret me shqiptarët. Ta marri vetë ai iniciativën. Të niset sot, se përlos me jetën që të niset sot o burë. Ka që probleme kanë dhinë Greqi? Për që i pagujmë në ata, mërë? Për që i pagujmë? Fushas gjithi është. Shiko, e disi është kjo, problemi këtu është, në qofë sa i ju, si shtatë juve shpëtim që të niset sot, problemi e disi e quen ata? E quen ndërhyrje në punë të brëndshme. Po ata deputetet, apo misionarët që kishe demokracie e re, që ja shkoni në burg dhe takonin zotin Beleri? Se nuk vete ty të futet direktet e burgut i takoj direktet e marri problematikat dhe të filloj të ngrej në sistem, në problematikat. Jo, kjo është historija. Të njësën dhe të futet vete të takoj. Sepse ka dhe kjo pjesa tjetër, më falë shpim, është dhe kjo problemi tjetër. Që ambasada i drejtohet e këtyre, jo, nuk është kjo. Sepse shqecimet që kanë këta, shqiptarë që vojnë dënimet, duhet javën për para ambasada, të kërkoj logari për 1, 2, 3, 4, e të kërkoj interpretim. Logik, jo të kërkoj interpretim si pas shefi tyre. Ka forma juridike, sa duash? Kështu që kjo ngele dhe situatë që mendoj që duhet të bërë një revizje shpejt. Të japë dy shifre? Po, zotë zëngjëria, pa tjetër. Më thoni një vënd të bashkimit e Europian, kush do qoftë, që të ketë 800 shqiptar të zhdukur, të ketë 220 të vrarë, të ketë 70 të burgosur të vdekur. Vetëm në kohën e qeverisë Rama kanë vdekur 27 emigrant në Buqet e Greqisë. Janë zhdukur rreth 40. Ku është e qeverime që kërkon mandat dhe 4? Po kaq liri ka shitur këta emigrant, këj njeri o puri dheo? Kaq liri ka shitur? Pa e bëjnë nënash më. Përvej në numër aritmetik, kanë bëjnë nënash sa. Kanë vejnë që thëmin në zezë më. Po qa bëhet me këta shqiptarë në Greqi më? Po së përkoj gjithë më të respektojnë. Për vritet një shqiptar atje konsiderohet, më vjen rënda dhe ndoshta t'i them, janë se gjëra që kemi përjetuar dhe vazhdojmë, ka vjen edhe rënd t'i themi, është njëri u më pavlerë më shqiptari atje, me i fjallë, nuk është kaq që respektojnë e si që respektojnë këtu, lirit e drejtave të një të burgosur i grek, se në i kemi parë, jemi vetë prezent, të barabartë para ligjit, mund të komunikojnë me këtë duan, u vete mbrojtësi, u vete kanë kërkesat e veçanta, u vete ambasada i vend ku diun, misionarët e tjerë, por jo që të shqiptarëve atje kërkoj një njëri dhe nuk u vetë. Pse nuk hymë brada i ambasadës dhe vejti takoj, tjetë me delegim direkt nga Ministrinë dhe Isis? E cipsoj, mua më vjen kështë, si të gjumi ata që drejton qeverin shqiptarë, si të gjumi, ku shikojnë dita 12 e grevës tu, si të gjumi ata o buri dhe jo, si të gjumi ata, po si të gjumi o burë. Ata kanë mëndë për pushtetet e tyrën për... A i ka për një kapin dhe për buon të atë dënimin, po pak ka dignitet o burë, i ke ishë lirin, po jo dignitetës, është një rimbit gjitha. Po shikoni kushtet, si e toj në burgën e Kalkidhës, do t'i ke mëndja kokës. E kopëtër shpëtimin, i ke mëndja kokës o burë. Palyrë burgë këtu 30 vjetë mërë, me ka ca buje me ashtu. Pa ishë një rimë o burë, një rimë, bëri gabimin, buon dënimin si basë regullë. Ju e dini që Greqia ka 4.900 që punojës të burgut. Ka 800 më shumë se Shqipëria. E dini, pra menaxhimi në Buqet e Greqisë është në mëshirë të fatit. Çdo burg ka ligjet e veta. Ky ligj është ligji i Alcatrazit. Do më thonë, i dhunon emigrantët qiptarë në Buqet e Greqisë, i eq lirin, po me të gjitha i eq dhe dignitetin njerëzorë. Ky ligj i ri, po ta shikoni në thelb, është ligj Alcatrazit. E qartë, avokat, në një koment fundit, duke qënë se jemi dhe në limitet kohës. Shpresoj që Ministria e Drejtësisë, në bashkëpunim e Ministria Jashtme, me delegim kompetenca shë ambasadës, të meret një orë më parë me këtë problematik. Dhe shqiptarët mos të reshtin, dhe nësa ta shikojnë, ata ri shikojnë atë thiri që u bëra, ta marim për bazë se këshu është e vërteta. Zote Zinxhiria, në rast se keni dhe ju një koment të fundit, sepse jemi në limitet tashmë të kohës. Unë do t'i lutesha kryeministrin shqiptar, i kthesur nga këta dënuar shqiptar, se këta mbi nënash, më kupton, shpëtimin. I lutem ka avokatit popullit, që se ka parë Greqin me sy, ministri drejtësis të vi këtu, ministri rendit të vi këtu. Në ndakoj o burë, në ndakoj, takoj edhe atje t'i ndigjën nga afër. Do shkoj avokatit popullit grek t'i ndigjën nga afër ata. Më kupton, avokatit unë bënsira atje.
aja gruaja ku ça çupulin është ajo. Vina vllat këtu, ka çfarë zgjoqja? Me gomar, sigur me gomar të vi, hyjnë në gomar të mëgjes, në dark vinë këtu, e kanë gjitha në zbëthion më. Vina të vinë këtu, të vinë, së shtuvi botës, dhe ka shikojnë që shteti shqiptar nuk interesohet për këta, e vuga dajaku, dajaku. Njëra për, Greqia është i vetëmi, Greqia se mbylla, Greqia është i vetëmi shtetë dhe bravo i qovë, ku ka grek kërkon të drejtat e saj, kërkon logari, Shqipria asë se ka qa kokën fare, po shtur jemi në 2024, greva është në ditën e 12, dhe kryeministri shqiptar flet gjumë, është turp, është turp, po mund është turp. E qartë, zoti Zinxhiria, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë, por natyrisht edhe për gjitha detajet që ndave së bashku me ne. Zoti Petre, falenderoj edhe ju që ishi së bashku me mua në studio dhe uroj të kemi bërë një panoramim sa më të plot të kësaj problematike dhe pse jo t'ju vim në ndihmë gjithëve. Faleminderit.